Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzilës për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Keni dhimbje fyti, jasi të largoni dhimbjet në pakor, pa i lache. Dhimbje të fytit mund të jenë një simptome cila shoqërohen së mundje të ndryshme duke filluar nga infekcione dhe dirit e këproblemet e frëmëmarjes. Pavarësisht kësaj se kjo patologi zakonisht nuk është alarmante, munden që të duhen disa ditë që të shduke dhe vetëm në disa raste, mund të qoj në komplikime, pasi të shkoni të kmjeku të përjashtoni gjdo shkak më serios, ju mund të përdorni mjetën naturale për të lehtësuar një dhimbje të fytit, Disa ushqime kanë veti të fuqishme, antibiotike dhe antiinflamatore, të afta për të forcuar sistemin imunitar dhe për të lehtësuar rëdhimbjen. Gjithashtu ne këtu do t'ju sugjerojmë disa kura naturale të cilat do t'ju vinë në ndihmë. Krip dhe ujë Bërja e gargarës me një përzirje krip dhe uj është një nga mjetet më të vjetra për të lehtësuar dhimbjet e fytit. Ky i laqë ndihmon për thithjen e ujt nga qelizat mukozit të cilat bëhen të përflakura kur një infekcion është i pranishëm. Keni nevoj për një lukë qaj krip që të shkrihet në një got uj në temperaturën e dhomës. Bëni gargarë për të pakton 20 sekonda. Mose përdor një përzirjen më shumë se treher në ditë. Mjalt blete Një nga antioksidantët, më të fuqishëm naturor në botë është mjaltë i bletës. Ky përbërës shkatoron mikroorganismat për gjegjës për infekcione, që të sonë kolën dhe gjithashtu simptomat të tjera të tëftotit. Miksoni 2 lukë gjelle me lëngun e një gjusë më limoni ju mundet që ta holoni për zdirjen në një gjust më gote ujtë të ngrot, ose ta konsumoni atë pa ujtë, është sugjeruar që ta konsumoni atë dyher në ditë, mjaltë dhe kanel. Kombinimi i këtyre dy përbërzve është një ilaq i shkëllqyëshëm për të pastruar fytin, duke eliminuar viruste që shkaktojnë atësarim dhe infekcion, kanela, ka veti të shkëllqyëra, antioksiduese dhe antiseptike. Miksoni 2 lukë gjelle me 1 lukë qaj plur kanel. Shkrieni të gjithë për në një gotë ujtë të ngrotë dhe pjeni. Hudhër E përdoru në gatim, hudhra është gjithashtu një nga antibiotikët më të fuqishëm naturor në botë. Ajo Shkatoron qindra viruse dhe baktere dhe stimulon pastrimin e traktit respirator. Konsumoni hudhër të pa përpunuar për të shijuar vetit e saj. Ginger Rënja e gjingerit është një nga produktet më të fuqishme naturore në botë. Dhe një kosti është ajo shkatoron qindra viruse dhe baktere dhe stimulon pastrimin e traktit respirator konsumoni hudhër të pa përpunuar për të shejuar vetit e saj. Ginger Rënja e gjengjefilit është një nga produktet më të fuqishme naturore në botë, është anti-inflamator, analgjezik dhe ka vetit antibiotike që nëzisin eliminimin e patogenëve që shkaktojnë së mundje. Vloni një copë rënë që në në një fil gjan uj, filtrojni dhe pjeni. Me gjithë se jemi në pram dhe me ndryshimin e temperaturave, ftohja dhe gripi bërën më prezente se kur. Një nga djestit më shqetësuese është ajo e gërvishtjes dhe dhimbje së fytit si do mos gjatë natës. Nëse ndjeni se jeni në prag gripi apo ju dhëmë të fyti, ndiqni këto këshilla. Turmerik Turmeriku është i njohur për vetitë e tij antioksidante dhe antiinflamatore, fal një përbërësi të quajtur kurkumin. Pluhurin e turmerikut mund ta përdorni kudo, në pije, sup apo çaj. Vezët e rrahura, jo vetëm sepse janë të thjeshta për tu përtypur, vezët janë të pasura me acide yndyrore si omega 6, të cilat ndihmojnë në lidhje me inflamacionin, mjaltë me limon, një nga kurat më të fuqishme dhe më të famshme, madje dhe më efikase. Mjalti me limonin janë përdorur ndër shekuj për të kuruar dhimbje të fytit pas i ka veti pas truese dhe që të suese. Mund t'a apërzdini me ujtë ngrot dhe t'a konsumoni si qaj. Lakra, në antikitet për të kuruar dhimbje të fytit, mbështilni në rrethti një gjethë të madhe lakre. Ne ju rekomandojmë që të konsumoni lakër për të kuruar fytin tuaj. Lakra është e pasur me vitaminë C, antioksidant dhe sulfure të cilat luftojnë, infekcione dhe dhimbje të fytit. Tërshëra Tërshëra është vakti perfekt kur jeni të sëmur, e pasur me fibra dhe nutriente, të ndihmon trupin tuaj të luftoj së mundjet. Gana tjetër, tërshëra është pasur me omega 3, folate dhe potasium që do t'ju ndihmojnë të shëroni më shpejt. Pure patatesh, ushqimet e buta si që janë patatet e shtypura janë të thjeshta për të ngrën, kur keni problemet të fytit në shishme dhe pa dhimbje për të ngërën. Qaj kamomili Kamomili është një tjetër barishtë të shumë e njohur për kurimin e dhimbjeve të fytit, kryesisht për vetit e ti që të stuese kundra dhimbjeve të trupit. Kanel Kjo e rëzë aromatike përveç se shumë e shishme, ndihmon në dhimbje të fytit. Kjo sepse kanela ka veti antibakteriale dhe antioksidante, dy miqë të mirë kunder dhimbjeve të fytit. Dhimbjet në fyt, acarime dhe nga cmime të kolos, janë nga simptomat më të shpeshta të cilat e preken shëndetin. është koha kur virozat, gripi dhe iftoti kërcënon hapur organizmin ton, problemet njësin me problemet në kapërcimin e ushqimi dhe sidomos kollën dhe të shtimat e një pas njëshme që shkaktohen pa pushim për shkakt të acarimit të fytit. Por, nëse mendoni se mënyra më e shpejt për të përbaluar acarimet e fytit dhe dhimbjet e shkaktuara prej ti, është një vizit në farmaci, zgjedhja është më e shpejt brënda në shtëpin tuaj. Ne do t'ju listojmë një list me kura naturale për bërësit e të cilave gjendën lehtë në guzhinën e gjisë të cilit prej nesh. Mjaftojmë pak minuta në përgatitin e se cilit dhe problemet me fytin do të largohen. është vetë natyra që ofron në zgjedit të shumë fishta, për qdo problem shëndetësor përfshirë këtu dhe komplikacionet që vinë nga iftoti. Limoni Përdorni një qaj të ngrot limoni me mjaltë, kombinoni lëngu në dy kokrave limoni dhe një lukgje dhe mjaltë në një filxhan çaj me ujë të ngrohtë, për zjeni dhe pieni nga dal, për sëritën i atë për 2 deri në 3 herë në ditë. Uthulla e mollës, në një filxhan çaj hidhni një lugë gjelle me uthull molle, një lugë gjelle, lëng limoni dhe një lugë gjelle mjalt. Shtoni ujë të ngrohtë dhe përzjeni atë dhe pieni nga dal. Përsëriteni këtë çaj dhe konsumojeni 2 apo 3 herë në ditë. Shumë shpejt, ju do të ndjeni një lehtësim të me një hershëm të dhimbjeve të fytit dhe të inflamacionit. Kanela Në një gotë me ujtë të ngrotë, shtoni një lukë gjele kanel pluhur dhe një lukë gjele piper të zdi. Për zdi e një solucionin dhe bëni me të gargarë, përdore një këtë kur të pak një Njëherë në ditë për një javresh dhe do të jeni tërsisht të shëruar. Hudrat Konsumoni një thelpi hudrë për qdo ditë dhe në mënyrë që hudrat të qlirojnë në trup për bërsin e fuqisha me emrin alicin. Ajo do të vrazë baktere që shkaktojnë dhimbje në fytit. Përdore një këtë kur që do ditë për një javë, jo vetëm që fyti do të shërohet për organizmi do të përfitoj edhe shumë vlerat të tjera shëndetsore. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë gjdo ditë, kliko subscribe, juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato. Faleminderit që e patë video në tonë, shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit.